sa ka rëndësi mbulesa islame dhe a ka gjëna me nejë me ato pa mbulesë? Nuk pyetet sa ka rëndësi mbulesa, sepse ajo është urdhni i Allahut. Por urdhrat e Allahut vetëm i zbatojmë na. Ato pejgamberi nuk ka urdhënuar mua mlugra. Mua mlugra ka urdhënuar Allahu xhallahu xhelalu. Kush ka qejf me pa urdhrin e Allahut në Kur'an, në suratun Nur, në xhuzin 18 dhe në suratul Ahzab në xhuzin 21. Në suratun Nur, kul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahun wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha wa la yadribna bi khumurihinna. Në suratul Ahzab, wa li yadribna bi khumurihinna ala jubihin. Ya ayuha an-nabiy qul li nisa'ika wa banatika yudnina alayhinna min jalabibihin. Këta ajete në suratul Nur dhe në suratul Ahzab ti shihni atje ku urdhni i Allahut prej Lauhi Mahfuzit prej qiellit shtat është që femrat të mbulohen. Pra nuk pyesim sa është me rëndësi. Pyesim sa është keq me hec plot. Sa dambo, sa është keq mos më pëlqen femrat tona të mbuluara, sepse mbulesën e femnave na e kanë paraqit pengesë. Ajo nuk është pengesë, ajo është mbrojtje. Nuk është pengesë, na e kanë paraqit pengesë, se pengesa duhet mi largu normal. Ajo sa është pengesë, ajo është mbrojtje e saj, ajo është nderja e saj, është nderi i familjes, i burrit edhe i këtij umetit, femna e mlume. E kam në Iran në vllaç ato, një herë kemi pas fol në femë muhabeti, po çat muhabet unë po duam të them tash më publik këtu. Unë kam pas thonë një herë në Prishtinë. Prap po them këtu. Jam pak i befasum me vllaznit tonë shqiptarët ka jemi. Jam i befasum, i fasum me vërtet. Jo, nuk jam i befasum për çetësen. Onën e logjikës ative jam i befasum. Onën e logjikës. Edhe kam thënë kështu. Si mund ta studiosh një njeri i cili ka garazh në borë edhe ka kerr. E shtin kerrin në garazh edhe mbulon me cerat gruën shplut. E tash unë shumë kohë jam mendu për këtë punë. Shumë kohë jam mendu për këtë punë. Kerrin me cerat. Edhe të mërthim poshtë. Kerrin me cerat. Gruën shplut. Unë jam mendu shumë kohë. Si të dalë me një formul, si të dalë me një formul, pse këtë ndodhë kjo kështu? Unë kerrin tem, nuk e ndëroj ma shumë se familjen time. Sepse me familjen time s'kam qef me mdojnë ndeshja, me kerrës, për ditë. Kerri është kalus, blejët e shitët, a i ka librez, gruja s'ka librez, nuk ka librez, kerri ka targa, gruja nuk ka targa, kerri ndrohet me një njërën, a ma ndrojnë kerri në sapo mja pist, ndrohet me njërën, a janë shumë teshe vogël, a janë barazim me kur gjo heq, a i drishkët, gruja eme e jotja nuk banë mu drishkë, a i drishkët, a i ti i bjen kerozia, pra a i blokën, i blokojnë klipat, kejti ndalën, nuk hec ma. Pra, po ati i përzijet ullja me gjithë ujin, bashki po i ban kejt njajt. Pastare e qëtim, a e ban helaqa, i than lisat. Ajtëm lod me cerat, gruja të hec të rlijet shplu. Si mund të kështu? 100 euro kush i ka ban një gjep në rrip posht, që ti mos i humbin, a shfell i ka fut, kur atut me i ban gjep i ka qu në bank. Kur atut me qënë banë Kosovë i ka qënë Zvicër. Në gjineru i ka qënë Zvicër. Pse? A jem ma sigur. Po si mundet kështu pra, njeni ti qënë 100 euro në Zvicër që ti ketë më të sigur, a kur se bijen e vetë, e ka shpalos ashtu që isha jo nuk kanë shë sigur. Si mundet? Edhe e duhet të palohet disi që të jetë e sigur. Allahu mbulesën e prunin e Kurani Kerim për sigurien e femnës pra. Që të jetë e sigur. E kur asha e sigur në dirastin? Aja e sigurt në di raste. Ato di raste janë shumë të logjikshme, shumë të qarta. Një në rast, ashtu duhet të jetë mbulume, qetra, ajo duhet ta ketë burrin të kurorzuar, edhe ajo duhet të jetë këtu burri këtu. Në Evropë është kështu. Kja është burri. Kja është zotëmia. Ja marë gruës mantilin. Më përtet, është nderi mirë, s'ka problem. Që qita është qo? Ja marë gruës mantilin nuk është defekt. Sepse në islam është ndryshe. Ka thonë cëllë i burra ma i mirë. Kështu ka thonë, cëllë i burra ma i mirë në këtë islamin tonë. Ka thonë rëgjullun, jërfa'u lukmatahu ila fihi mraati. Burri musliman i vërtet është aj, i cili luka fshatën edhe lugën e njëllës e vetë me dorën e vetë, i dhe gruës në gojë. Kja është burë në islam. Mantili kur gjo?
Mantili Gurxha? Ka fshatën në gojën e gruës. Çka po doket ti gruaja? Çka po doket ajo? A di kush është ajo? Në Islam, është zonja. Më kanë pyet njerëzit e faktorit ndërkombëtar, ata që vinë me peshë, me bisedu me ne, që aqë të mëdhaj. Më kanë thënë kështu ato. Si të bëjmë diçka te ju që gruaja të jetë barabartë me burrin? Kështu më kanë thënë ato. Çka të bëjmë diçka në popullin tuaj në Kosovë, në Shqipëri, në Maltëzi, në Greqi, në Maqedoni, që të bëhet gruaja barabartë me burrin sepse ka mëd mrapa. Un kam thënë atyre kështu. Kush ju ka thënë juve se gruaja ka mëd mrapa te na? Burri me gruën në Islam i barabart s'mundet me qenë kur. Kur as njëherë. Si më pësi. Po s'mundet, sepse një gjaliri ka artë për nga marion, ka thonë, ja Rasul Allah, men e haku bi husni sahabeti, kujt i bajnë ma shumë nderë për dudive shka i kam të shpia? Ka thonë, umë, nanës. Ka thonë, e pastaj, ka thonë nanës. Ka thonë, e pastaj, ka thonë nanës. Sa u bonë? Ka thonë, pastaj, ja Rasul Allah, ka thonë babës. Sa u bonë? Një. Babës një, ti po të mu bëj barabart me gruën në Islama? Si ke mu bëj barabart me gruën? Vetëm me një ras mundësh me u bëj barabart me gruën në Islam, edhe ata si të mgoj shka të thëmune me bëj. Një guri 3 kg në barkë, me lidh mirë me një brez të fort, 9 muj me e bajt atë. Hënez mësën ti se shka të me thonë femën në Islam. Hënez në atë ras të mësën, me kusht. Edhe kjo sa rrje, sepse ai guri duhet me livrit. Kur të bish me fletë, ai duhet me livrit. Si fëmia në barkë nanës, ai lëviz ai vetë. Nëna ato fletë, duhet të buçu. Çka më bë? Duhet të buçu sepse ai ka lëviz. Edhe ti duhet me ndokë. A më rban këta? Ka të shkojsh në përfush një guri 3 kg. A ke pa baba sa i vogël? Një digjim s'dite, thotë as ka më mund. Kush më ka lënë këta? Bër revolverin këtu. Se boj. E qita, po përkem me të vrat, diher vrat, se baj edhe sës. A ka thonë dhe një nën kështu? A ka thonë dhe një nën kështu? As njës ka thonë, pra së në bashkë i barabartë, sa të ka ngritë zoti fërë, së në bashkë i barabartë, ne imi shumë largë. Mirë po, me ketë këto barabartë, kjo është zonja, kjo është zotri ju, për një shkak, sepse kjo duhet të rrinë në hije në këti. Ki duhet t'i banë hije. Po e rëtlu më kështu, ki delë në dilë, se kjo ama poshta. Ki delë në dilë. Sa shmirë, kjo ki duhet të mbronë ata, duhet të jetë qadra, duhet të jetë ambrella, duhet të jetë mbrojtësi, që i ka hije me qenë ati, a i zoti shpijes, asha i shumë punë e madhe, a i shtila, a i shtila, shtila kresore që e sel gurin e mullinit të shtëpijes. Kurse gruja i ka hije me priqë, ka po delë prej gurit ati atë milin me marë me qute vendi. Por nuk ban me lanat gruën me sel nëmën të barabartësies, ajo me sel gruën e mullinit.